Urdhër aresti për Klement Balilin bëri në Tiranë. Zyra e Interpolit ka marrë dokumentin që pritej nga autoritetet greke, duke shpërndar atë zyrtarisht në të gjitha pikat e kalimit kufitar, si dhe gjithë strukturave të policisë. Por ndërsa agentët vijnë në kërkim të Balilit, i konsideruari si Escobari i Ballkanit për ditësh është në arrati, duke mos lënë asnjë gjurmë. Zyrtarisht në sistemin Teams nuk rezulton që ai të ketë dalë nga Shqipëria, çka shton dyshimet se mund të jetë fshehur në Shqipëri, por nuk përjashtohet edhe dalja e tij në rrugë ilegale nga vendi drejt një destinacioni deri më tani të panjohur. Ndërkohë mediat greke shkruajnë se në rast arrestimi Klement Balili nuk do të ekstradohet, por do gjykohet në Shqipëri. Dosja që shoqëron urdhër arrestin për krehun e narkotrafikut mes Shqipërisë e Greqisë e më tej edhe në Europë, ka edhe shumë të dhëna që paraqesin për masat e organizatës kriminale. Rezulton se rriti i drogës u trafikonte në Francë rreth 60 kg kokainë nëntorin e kaluar, por operacioni dështoi pas sulmeve terroriste në Paris, të cilat dyfishuan masat e sigurisë. Sipas portaleve greke që i referohen informacioneve policore, operacioni financohej nga kreu shqiptar i rrjetit Klement Balili. Por ky nuk është i vetmi rast kur grupi tentoi të dërgonte ngarkesa me drogë në vendet e BE-s. Në shkurt të 2016-s një sasi droge do transportohej nga Spanja në Itali, por edhe ajo u anullua për shkak të kontrollit të kamionit nga autoritetet, gjë që krijoi dyshime tek drejtuesit e rrjetit. Për të njëjtin grup agjentët e Europolit arrestuan në Belgjik dy vëllezrit Dimitri dhe Xhevahir Poti, 50 vjeçari me pseudonimin Walter, drejtonte trafikun e kokainës dhe hashashit për pjesën e Belgjikës, ndërkohë që kujdese për ngarkesat pasi zotronte një firmë transporti. Gjatë operacionit e Europol dhe kontrolleve u sekuestruan 698 kg hashash në Greqi dhe 96 të tjera në Belgjikë.